Si do duk sot? As 100 derg nuk do shpenzosh. Po kështu, e kemi thënë. Gjes drejt darg në shtëpi. Ashtu, po partneriteti sidomos. Po, ka thënë. Po, po. Qofse ke një partneritet të frytshëm, një bashkëpunim në punë shumë të mirë, qofse ke ti, ka thënë, ka dhe kolegu. Faleminderit shumë koleg. Në të tilla raste tash përblefsha. Ke kuriozitet si janë këto parashikimet e tjera? Unë di një gjë që kur dalë mëngjes kam ftohtë, vjen dreka, kam vap. Nuk e kuptoj domethënë se çfarë po ndodh me situatën e motit në Shqipëri. Për më tepër kam përshtypjen do ta flas kolega jonë Rezarda Xhakollari. Mëngjes Rezi. Mëngjes, faleminderit. Po, është e vërtet ndjesia në mëngjes se shiftohtë edhe sot vërtet ka qenë mëngjes i freskët. I ftohtë në veri dhe dreka shumë e nxehtë. Do të na mbaj gjatë, le të themi, pak deri në fund kjo situatë mund ta quajmë anomali, por ndjekim edhe detajet duke bërë një analizë të situatës së kontinentit evropian dhe për të parë si do të vijojnë sot temperaturat, pasi ajo mbetet fjala kryesore se fenomene nuk rreshëshiu të paktën do të mbeten akoma larg dhe ndjekim pamje të shëndar në dy pjesë Europa, vijon të jetë e përfshirë gjithë pjesa perëndimore dhe mesdheu qendror është qendra e këtij presioni të lartë dhe rrymat e ajrit nga Afrika, të cilat janë përqendruar në pjesën e mesdheut dhe qendra e presionit ulët mbetet e pozicionuar në gatishullin iberik në Spanjë dhe ishujt britanik, pra vetë ajo pjesë ka pranit të reshjeve të shiut, por pjesa tjetër e Europës është e fatë dhe me temperatura më të larta. Edhe sot ka nisur një mëngjes me një mjegull të dendur në zonën e Kuksit dhe gjithë ata që na dëgjojnë këto momente, nëse janë në udhëtim drejt zonës Kuksit dhe Kosovës, duhet të jenë të kujdesshëm pasi mjegulli i dendur shkakton problematika, të paktën deri në orët e parë të mëngjesit do të jetë e pranishme, pjesërisht mjegullash në zonën e Bregdetit dhe në një pjesë të kryeqytetit në raportin e Rinasit. Gjatë ditës do të kemi diell në të gjithë vendin, dhe temperatura cila do të jenë me rritje, pra mërkuri termometri maksimal sot do të ngjitet rreth 20-22 gradë në veri, 27-28 gradë në zonën qendrore, pra do të jenë vlera të larta dhe është ky kontrast i fortë termik i temperaturave. Pse i përket Kosovës, ajo vjen të jetë nën impaktin e presionit e lartë, mëngjesi mbetet me një mjegull të dendur në Kosovë, në Prishtinë kryesisht dhe në orët e mbrëmjes. Gjatë ditës nuk do të mungojnë dhe vranësira sot në Kosovë, por do të jenë të pakta deri mesatare. Temperaturat janë regjistruar 5 deri në 8 gradë në orët e mëngjesit, gjatë ditës parashikohet rreth 20 gradë. Edhe për ditën e nesër mbetemi pranë në të njëjtat kushte atmosferike, mbetet pak, por do të thonë do të vijojnë të kemi larg reshje dhe shiut pasi është në dominimin e këtij anticiklonit të fuqishëm dhe presioni i cili ka vlerat e larta dhe mban një motë qëndrueshëm e diell, mjegulla do të jetë nesër edhe në zonën e Gjirokastrës, përgjatë luginave të Lumenjve, zona e Kuksit, gjithë verilindja, juglindja e territorit Shqipërisë, rikthehet dhe në orët e mbrëmjes dita do të ketë vranësira të pakta, parashikohen në skajet më verior, por pjesa e madhe do të mbetet me diell dhe temperatura cila do të jenë me rritje të mëtejshme kryesisht në vlerat maksimale dhe në ditët në vijim, pritet të kapin dhe vlera rreth 30 gradë, pra është kjo anomalia që po na përjetojmë dhe do të kemi mbajtur larg, duke mbajtur larg këto rreshtë shiut cilat janë shumë të nevojshme, por ndodhen pasere bën këtë kapriçot e tetorit, le të themi, moti. Mirë, faleminderit Rezi, më sa po kuptoj me vetëm zgjidhja do të jetë që të veshim diçka të trash sipër, që të kemi mundësi të dalim gjatë orëve të para ditës pastaj me diçka tjetër, duke qenë se gjithmonë për ata që punojnë herë dhe dalin herët nga shtëpia, mëngjesi do të jetë i freskët. A shkoj jeta me torbe me vete. Vishu të zhvishu. Vishu të zhvishu, po ku do e fusim pas taj ato gjënë të rrashë, po thjeshtë dorë. Tani ti e di si ka përfunduar jeta, me qanë të shpine, ku do? Është pak po e sigur që me gjitha këto ndryshime që po ndodhin mua, lërë qofë do më lërë zemra. Jo, jo. Po edhe po të la, ti është sigur që do të shpëtoj dikush. Se ka zgjidhje? Jo, përveç se ka zgjidhje, ka edhe njerëz që bëjnë punën e tyre me devotshmëri, sigurisht pavarësisht situatës që Shqipëria ndodhet herë pas here për shkak të problemeve, ndryshme sigurisht ka edhe njerëz të cilët japin maksimumin për sa i përket pikërisht kontributit të tyre që duhet japin për shoqërinë, por edhe për profesionin që kanë marrë përsipër që të bëjnë. Dhe këtu marrim shkas pikërisht në qendrën spitalore universitare Nën Tereza, dy kardiokirurg kanë kryer dy operacione Matilda shumë të rëndësishme dhe shumë të vështira. Dhe bëhet fjalë pikërisht për Altin Veshti dhe Andi Kaçani, dy mjekë të cilët kanë kthyer në jetë pacientët e tyre nga një, le të themi, operacion i cili kishte shumë gjasa që shkonte keq, por çdo gjë ka shkuar mirë. Për më tepër, ne ndjekim materialin.